Mbrëmjen e vonë të sëmërkurës në mbar vendin nisi zbatimi masave kufizuese si pasojë rritjes së ndjeshme të të infektuarve nga COVID-19. Pas orës 22 në rrugët kryesore të qytetit ka pasur prani të shtuar të forcave policore, ku nuk kanë munguar as postbloqet me qëllim vonin në zbatim të aktit normativ, sipas të cilit kufizohet lëvizja e qytetarëve dhe automjeteve, si dhe mbyllen baret dhe restorantet dhe subjektet të tjera tregtare deri në orën 6 të mëngjesit. Në Durrës, pas orës 22 të sëmërkurës, rrugët dhe lokalet kanë qenë të boshatisur. Burimet zyrtare nga drejtoria vendore e policisë bëjnë me dije se në fokus ka qenë këshillimi dhe informimi i qytetarëve, por nuk kanë munguar as masat administrative, ndërsa kontrollet kanë qenë të shumta dhe të shtrira në të gjithë qytetin. Policia ka ndaluar çdo automjet dhe kombësor në lëvizje pas orarit të përcaktuar, për të vërtetuar nëse ishin të pajisur me dokumentacionin përkatës për të lëvizur. Gjithashtu janë inspektuar edhe subjekte tregtare. Ndalimi i lëvizjes së kombësorëve dhe i qarkullimit të automjeteve, si dhe mbyllja e subjekteve tregtare pas orës 22 deri në 6 të mëngjesit, do të jetë në fuqi për 3 javët në vazhdim në mbar vendin.